Më mbrëma të ndërruar të leshikues, javë kalon shpejt dhe ja ku jemi sërish. Këtë herë, për të biseduar për problemet që hasim shpesh të kësa përbalemi me administratën publike. Administrata publike në fakt është kujtesa një kombi, por shpesh ajo në përbalje me qytetarët në nxjerë problemet të ndryshme dhe në bënd shpesh të ndjehemi të pasigurt për të ndjekur çështjet tona. Në Durrës, prej disa kohësh funksionon klinika e ligjit pranë Fakultetit të Shkencave Politike dhe Juridike në Universitetin Aleksandër Mojsiu të Durrësit. Unë kam ftuar dy juriste për të diskutuar mbi çështjet që ato po trajtojnë dhe për çështje të tjera për të cilat ato i kanë dyert e hapura në pritje të qytetarëve dhe interesit tuaj, qoftë edhe për t'ju orientuar. Por për më shumë ne do të flasim sonte gjatë kësaj bisede në studio. Kam të ftuar zonjën Dorina Ndreka, juriste, avokate pedagoge pranë Fakultetit Shkencave Politike e Juridike. Mirë se erdhët. Mirë se ju gjetëm, faleminderit për ftesën. Dhe zonjën Marsida Feshti, faleminderit që erdhët. Mirë mbrëma, faleminderit. Edhe unë pedagoge pranë Fakultetit Shkencave Politike e Juridike dhe aktualisht juriste pranë Klinikës së Ligjit në Durrës. Klinika Ligjit është një portë e hapur, por për kë? Sepse jo çdo kush mund të drejtohet tek ju, apo jo? Në parim kushdo mund të drejtohet tek Klinika e Ligjit. Fatmirësisht, ne nuk kemi asnjë lloj kriteri për personat të cilët aplikojnë, pra përsa i përket statusit të tyre social, ekonomik, apo kushteve të tjera. Sigurisht që kjo është një mundësi për të rritur aksesin në drejtësi të qytetarëve, me problemet që ata kanë me administratën publike, por me përjashtim të kartës së identitetit dhe të dokumentave të cilët janë të lidhur me problemin që ata kanë, ne nuk ju kërkojmë dokumentacion tjetër për t'i dhënë këshillimin ligjor. Pastaj për pjesën e përfaqësimit në gjykatë apo të heqjes të shpenzimeve, po themi gjyqësore, sigurisht që për këtë është e nevojshme që ato të vërtetojnë pamundësinë ekonomike. Pra, duke qenë se është një çështje që ka munguar, pra ky shërbim ka munguar, ne jemi të hapur kundrejt të gjithë qytetarëve, të Durrësit në fakt të rajonit edhe pak më gjerë, nuk është e kufizuar kjo pjesë. Ndoshta do flasim pak më tej. Pra, dhe në fakt nuk e di se si e përcaktoni se cila është kategoria më në nevojë, pasi në përballje me avokatët, me gjyqësorin, por edhe me administratën publike ku fenomeni i mitmarrjes ekziston shumë shpesh, ne të gjithë ndjehemi në nevojë. Absolutisht, siç e tha edhe Dorina, ne nuk jemi, domethënë, nuk i klasifikojmë kategoritë personave të cilët paraqiten pranë zyrës sonë. Sigurisht që jemi të orientuar drejt atyre individëve të cilët janë të pamundur për të mbrojtur nga ana ligjore ndaj organeve të administratës publike apo për të përfaqësuar në gjykatë, por sigurisht çdo qytetar që paraqitet pranë zyrës tonë mjafton karta identitetit dhe neve nuk bëjmë klasifikim. Do thonë janë të mirëpritur të gjithë qytetarët të cilët kanë probleme me organet e administratës publike. Më pas flitet për pagesën e shpenzimeve, më pas një gjë tjetër për çështjen e shpenzimeve. Por në fakt ofroni ndihmën ligjore, falas, orientimin të gjithë. Kjo është shumë e rëndësishme për t'u thënë kjo, sepse neve ofrojmë një ndihmë ligjore falas, që do thotë fakti që neve i drejtohemi organeve të administratës publike me kërkesa për informacion, me ankesa, mund t'i ndihmojmë qytetarët në plotësimin e dokumentave, që kjo është një ndihmë parsore, por mund t'japim edhe një ndihmë dytësore, që është përfaqësimi në gjykatë me anë të avokatëve, e gjithë kjo procedurë është falas. Pastaj disa procedura të tjera, siç mund të jetë pagimi i kërkesës shpenzimeve gjyqësore, kjo është në është shumë pozitive ja, që çdo qytetar mund t'ju drejtohet. Po, në fakt mund të orientohet nga ana juaj për procedurën që duhet të ndjek për çështjen, problemin që ka. Dhe më pas po dhe pastaj vitet e fundit kjo është një çështje globale në fakt. Po merret Organizata e Kombeve të Bashkuara me këtë, po merret Bashkimi Evropian, po merren shumë institucione kombëtare dhe ndërkombëtare drejt ofrimit të ndihmës ligjore pa pagesë. Pse? Sepse mundësia e qytetarëve të përpasur një akses efektiv në drejtësi, që do të thotë qoftë edhe marrja e informacionit dhe pastaj për të kaluar te mënyrat e ankimimit, përfaqësimi në gjykatë, rivendja në vend përmjet shërbimit përmbarimor, ngelet e paralizueshme edhe për të drejta që takojnë, nëse mund
tregon ndihma juridike. Kështu që pikërisht kjo është edhe synimi i gjithë projektit. Në fakt ky është një projekt i Fondacionit Shoqëria e Hapur për Shqipërinë që ka këtë qëllim dhe fundamentohet nga Lëviz Albania për të rritur aksesin e qytetarëve kryesisht në shërbimet ofruara nga administrata publike vendore. Pra në kuadër vendor, sepse është diçka që siç e thash ka munguar. Pra është një boshllëk në këtë drejtim. Sigurisht jemi edhe në momentin që miratohet, është miratuar në fakt ka hyrë në fuqi ligji për ndihmën juridike, por për sa kohë mungojnë aktet ligjore është ende jo efektiv. Kështu që këto projekte ndihmojnë qytetarët që ta marrin ndihmën edhe në mungesë të ofrimit të saj nga institucionet shtetërore. Kjo është një mundësi shumë e mirë në fakt. Por unë do doja t'ju pyesja, ju përgjatë këtyre muajve që funksiononi si klinike ligjit, jeni përballur me administratën publike. Absolutisht. Edhe nga ky pozicion, jo më nga pozicioni i qytetarit, si jeni ndjerë, çfarë raporti keni vendosur me administratën publike? Keni hasur të njëjtat probleme si qytetarët apo duke e njohur ligjin? Rastet janë të ndryshme, problematikat janë të ndryshme. Marrëdhënia në fakt, duhet të jemi të sinqertë, është bashkëpunuese. Pavarësisht a zgjidhim apo jo një çështje konkrete, marrëdhënia ka qenë bashkëpunuese. Ne kemi marrëveshje bashkëpunimi me Bashkinë Durrës që nesër dejnë mund të jemi palë kundërtare në gjyq, por kjo nuk do të thotë asgjë, sepse në fund të fundit synimi përfundimtar i të dyve ne jemi palë në këtë. Synimi është të shërbejmë qytetarit, si ne, ashtu bashkia apo institucionet të tjera publike. Na kanë referuar raste, qoftë Bashkia Durrës apo njësitë administrative vendore, zyra e regjistrimit pasurive të paluajshme, pra referojnë raste të problematikave të qytetarëve për zgjidhje. Pra nesh sepse ata nuk kanë mundësi po themi për t'i zgjidhur. Pastaj kur flasim për çështje konkrete, problemet e administratës publike në Shqipëri dihet janë ato që janë kudo. Për ne është më e thjeshtë. Ndoshta ne dim si ta drejtojmë dhe ta orientojmë qytetarin për ta zgjidhur. Është profesioni jon, po më e thjeshtë, më e vështirë situata është e njëjtë për të gjithë. Dhe ne përballemi me një problem vështirësisht. Vështirësitë aty janë. Ka sorollatje, ka zvarritje. Ju a vënë në dispozicion në fakt shpit. Në kthimin e përgjigjeve ato e kanë respektuar afatin kohor të përcaktuar nga ligji në shumicën e rasteve, ka pasur edhe disa raste në cilën neve nuk kemi marrë përgjigje nga organet e administratës publike, sigurisht që jemi drejtuar instancave më të larta në shkallë hierarkike dhe i kanë detyruar që të na kthejnë përgjigje. Kemi disa raste, domethënë, që vetë institucionet apo organet e administratës publike në rang vendor nuk na kanë kthyer përgjigje. Jemi drejtuar, siç e thash edhe më parë, organeve në shkallë hierarkike më të lartë dhe kemi arritur që kemi marrë përgjigje për qytetarët. Dhe mendoni ç'është ndodhur me qytetarin? Po sigurisht, po kjo. Kjo nuk është problem shqiptar. Kudo është nevoja e një avokati, e një juristi, e një paraligjori që të ofrojë këtë ndihmë, sepse ndryshe nuk do të ekzistonte si profesion. Pra, ti nuk i di të gjitha ato, po themi rrugicat e ligjit, siç i di një jurist apo një avokat. Nganjëherë është thjesht të dish të trokasash në derën e duhur. Nga njëherë është edhe vetëm kjo. Do të thotë qytetari jo gjithmonë e di se ku duhet të drejtohet. Dhe kur vjen pranë klinikës të ligjit, ai merr orientimin e duhur se kujt organit të administratës publike duhet i drejtohet. Po administrata publike, a e njeh të drejtën e qytetarit për informim? Po edhe afatin ligjor. Përgjithsisht tani e njohin. E njohin atë. Përgjithsisht e njohin, sepse në fakt komisioneri për drejtën e informimit ka bërë një punë shumë të mirë për këtë. Tashmë prap është një projekt sërish i Fondacionit Shoqëria e Hapur për Shqipërinë që shpyet shtetin, është një portal të cilën ne e përdorim vazhdimisht dhe është shumë efektiv, shumë kohë shkurtues le ta themi. E njohin. Kanë nisur ta përdorin dhe gazetarët sepse edhe gazetarëve i tregojnë në fatin ligjor që është dy javë, ndërkohë që lajmi është i ditës, është një gjë që ecën dhe nuk mund të presin. Po, dhe institucionet, unë kam konstatuar vetë nga puna e përditshme, institucionet nëpërmjet portalit të kthejnë përgjigje më shpejt. Pra, dhe koha e përpunimit të informacionit kur vjen nëpërmjet portalit është më e shpejtë. Tani varet edhe nga çështja. Duam pak tiktak me shqiptarët për të dhënë përgjigje. Po jo, po shteti kudo me pak me rregull as kudo, se ne shohim situatën nga vetja jon tani, po. Mos kujtoni se Gjermania është në këtë gjendje vetvetiu. Pra, ka vendosur rregulla të ngurta dikur dhe vazhdimisht qytetarët kanë ecur. E kanë bërë shumë herët dhe ne tani po e shohim në këtë qasje. Po thoni që ne duhet ecim në të njëjtat hapa që kanë ecur shtetet e zhvilluara, shoqëritë civilizuara. Po çfarë thonë me respektimin e ligjit, kjo është aja, pastaj gjithë të tjerat vinë hapa sapi. Nuk mund ta marrim modelin dhe të zbatojmë të gatshëm ai kaluar po, këto hapat. Po, në qoftë se evoluimi në rast se zbatojmë ligjin, kam përshtypjen, gjërat funksionojnë.
Problemi është e zbatimi i ligjit. Ky them që praktika na bën. Është praktika ajo që është themelore për të arritur. Ky është një diskutim ligjit. Me hapa. Nëse marrim një projekt dhe themi do ta zbatojmë direkt, është e pamundur. Mësime do Jo, nuk është çështja aty. Ka të bëjë me metodologjinë e saj, nuk do të thotë që neve të bëjmë marrim ligjet që ka pas Gjermania në kohën e Bismarckut. Jo. Bëhet fjalë për të marrë metodologjinë e punës, po them Gjermania duke qenë se në gjithë Evropën ka administrat model, gjithë marrin si shembull rastin gjerman. Çështja është e tillë se ne kemi 30 vjet që po provojmë ligje të miratuara, copy paste, të bëra gati ligje që kur i shef në letër duken shumë të mira. Çështja është ato nuk janë bërë për shqiptarët. Janë ligje që janë bërë për suedezët, për gjermanët, në rastin më të mirë për fqinjtë tan, kroat, malazez apo të tjerë. Pse do të kemi ne ndryshe? Po jo, jemi nuk ka lidhje, jemi të ndryshëm, çdo popull ka kulturën e vet, ka mentalitetin e vet, ka zhvillimin e vet. Pra ti duhet të nisesh, ke dhe traditën tënde juridike. Ne duhet të respektojmë dhe traditën tonë juridike. Pra të ecim shkallë pas shkallë, të marrim këtë që kemi, ta përshtatim ato, po jo ta marrim ta përkthejmë. Se unë nuk jam dakord me shprehjen që ne kemi ligje shumë të mira. Ligjet që vijnë të gatshme nuk janë shumë të mira. Ligjet duhet përpunohen përpara. Se meren të gatshme, na del edhe problemi i zbatimit të tyre në praktik. Në qoftë se ligjet do të boheshin në bazë të praktikës që Shqipëria ka, edhe zbatimi në praktik do të ishte më i thjeshtë. Fakti që meren ligjet gatshme, bën edhe më të vështirë zbatimin e tyre në praktik. I kthehemi sërish të problematikës së qytetarëve. Ju deri më sot keni trajtuar shumë problematika që lidhen kryesisht me zyrën e regjistrimit të pasurive të paluajtshme, OSHE-n, ujësjellës kanalizimet, të gjitha shërbimet që ofron pushteti vendor, pasi si projekt, do të thonë, piksynimin e saj e ka tek të gjitha shërbimet që ofron pushteti vendor, por gjithashtu, do të thonë, neve nuk mbetemi vetëm tek ofrimi i shërbimeve nga pushteti vendor, por edhe gjitha problematikat, siç mund të jetë problematika e regjistrimit të pasurive në bazë të fitimit të tyre të ligjit 7501 me aktin e marrjes së tokës në pronësi, që kemi pasur shumë ankesa dhe shumë problematika nga qytetarët, mbi faturimi tek OSHE-ja, ka problematikat shumëta. Aktualisht neve regjistrojmë mbi 100 dosje të cilat janë pranë zyrës tonë dhe shumica e tyre kanë gjetur një zgjidhje. Dhe unë jam e bindur që edhe shumë teleshikues që na ndjekin kanë probleme pa fund, veçanërisht me pronat, regjistrimin e tyre apo legalizimin e objekteve që kanë ndërtuar. Sa keni hasur? Po këto janë problemet kryesore, se përgjithsisht të gjithë. Sa keni hasur vështirësi, sepse ka mbivendosje pronash, ka harta të ndryshme për fat të keq. Po. Tani ne mrekulli nuk bëjmë dot. Çështja e pronës në Shqipëri ka 30 vjet që ka ngele pas zgjidhur dhe nuk ka mundësi sot klinika e ligjit marrë dhe të zgjidhë një problem që është shumë madhor. Ne kemi mundësi që t'i japim, nëse ka zgjidhje ligjore, një rast i konkret. Këtë po mund ta bëj. Po keni pasur këtë vështirësi? Po, ja, absolutisht. Mes hartave ekzistencën e hartave paralele. Absolutisht, ky është një problem shumë i përhapur. Ka një mbivendosje midis legjislacioneve të ndryshme, për shembull, e njëjta pronë mund të jetë dhënë me 7501-in, ndërkohë mund të jetë dhënë edhe me kthim kompensimin e pronave. Edhe mund të jetë nështruar kontratave të ndryshme të shitblerjes dhe këtu ka një konfuzion që është zakonshëm. Dhe ndoshta nganjëherë mund të jetë pamundur për ta zgjidhur. Domthonë ka dhe probleme të tilla ligjore që janë të pamundura për të zgjidhur. Në fakt, kush e ka të drejtën e pronës kur dikush tund vendimin e gjykatës, një tjetër tund atë aktin e pronësisë të fituar nga komisionet nga rast pas rasti, se ne nuk domethënë mund ta ketë secili prej këtyre. Po jo, sigurisht që ajo do shikoj. Diku është bërë një gabim që 72 kanë një titull pronësie mbi të njëjtën pronë. Pra diku ka gabim. Dhe prap gjyqe. Janë është problem i legjislacionit, problem i zbatimit të gabuar të legjislacionit, jemi vetmi vendish komunist që nuk e kemi mbyllur ende problemin e pronës. Ka është kritika më e madhe që na bëhet vazhdimisht, sepse kjo sjell pasiguri dhe për çështjen e investimeve tuaja, sepse vjen investitori mendon se e ka blerë te një pronar ndërkohë që nesër do i del dikush tjetër me titull pronësie. Mirpo këto janë thashë janë probleme të cilat nuk i zgjidhim dot, janë shumë ndaja, po ne përpiqemi rast pas rasti ti zgjidhim. Dhe mund t'ju them që nganjëherë problemi është edhe i vogël fare. Një nga rastet e para që na ka ardhur në klinikë ka qenë rasti një zonje, e cila nuk po regjistronte dot banesën e fituar në bazë të privatizimit. Pra,
e kishte bërë kontratën e privatizimit Banesa, ishte depozituar në zyrën e regjistrimit dhe përgjigja që i vinte pas 20 e ca vitesh ishte që ne nuk e gjejmë. Pas një kërkimi në zyrën notariale, etj. Nuk gjenin Banesën apo dokumentacionin? Jo, nuk gjenin dokumentacionin dhe rezultonte që Banesa nuk mund të regjistrohej. Pas shumë përpjekjesh ndodhi që ishte thjesht një gabim i vogël material dhe doli që dosja kishte qenë aty gjithkohë, zonja regjistroi pasurinë, mori certifikatën e pronësisë. Pra nganjëherë janë edhe probleme të tilla kaq të vogla. Është përqeshur kjo që zonja e zgjidhi. Po vërtet dikujt i binte vazhdimisht. Me hartën aktuale, shtëpia i binte në mes të rrugës. Dhe ai thoshte nuk ta legalizoi sepse në po faktikisht nuk ishte në mes të rrugës. Po ishte gabimi hartave. Po edhe këtë rastin e kemi pasur pranë klinikës, ka pasur një zotëri i cili toka e vetë gjendej në emër të komshiut të tij dhe toka e komshiut gjendet në emër të tij dhe normalisht mundësia për ato të bërë shitblerje dhe një meqerat nuk të drejtë pra, në pra, se cili ishte rast të cilët ne do të kopishim të gjejmë rrugën ligjore për ta zgjidhur. Problemet shumë të tjera që ka janë në bazë të ligjit 7501, i cili është një ligj që ka 26 vite që nuk po gjen zgjidhje në Shqipëri, normalisht që një numër janë pajisur me certifikat pronësie, një numër qytetarësh janë pajisur me certifikat pronësie, por ka një numër të konsiderueshëm qytetarësh, të cilët janë paraqitur edhe pranë zyrës tonë që e kanë të pamundur të marrin një certifikat pronësie. Në fakt, në dhjetor të vitit 2015, unë dua ta theksoj këtë, ka dalë një vendim i Këshillit të Ministrave i cili ka lehtësuar së tepërmi regjistrimin e pasurive të paluajtshme me aktin e marrjes së tokës në pronësi të vitit 1991 të ligjit 7501. Me anë të kësaj, një qytetar i cili e gëzon aktin e marrjes së tokës në pronësi mund t'i drejtohet njësisë administrative. Ai mjafton që të bëjë kërkesën pranë njësisë administrative dhe nuk ka nevojë më që të ndjeki asnjë procedurë tjetër ligjore. Janë vetë organet e administratës publike të cilët marrin përsipër ndjekjen e procedurave ligjore. Do thotë ja kalojnë bashkisë, bashkia bashkëpunon me zyrën e regjistrimit të pasurive të paluajtshme dhe kanë vënë një afat ligjor që është 60 ditë, brenda 60 ditëve qytetari duhet të pajiset me certifikatën e pronësisë. Kjo gjithmonë kur procedurat apo kur letrat e qytetarit janë të rregullta, sepse normalisht kur ka parregullsi, qytetarët i vendosen edhe disa kushte për paraqitjen e disa dokumentave shtesë. Ajo që duhet theksoj është që ky vendim i Këshillit të Ministrave i ka hequr edhe një bar tjetër qytetarit, që është pagesa e shpenzimeve, që do të thotë topografi, noteri, aplikimi, këto merren përsipër të gjitha nga organet e administratës publike dhe qytetari në këtë rast thjesht pajiset me certifikatën e pronësisë. I vetmi detyrim që ka qytetari është çdo detyrim që ka çdo qytetar tjetër pranë zyrës së regjistrimit të pasurive të paluajtshme për të paguar detyrimet që janë atë zyrë. Në fakt duket shumë e thjeshtë dhe lëvërdishme për qytetarin. Jo, unë doja ta vija në dieni sepse një qytetar tjetër në një moment të caktuar i vë syrin kësaj tokës që ky person e ka fituar, ka një akt pronësie për të dhe thot, po më duket këtë ma ka lënë trashëgimi gjyshi, hap një çështje gjyqësore dhe e bllokon këtë proces. Shiko, prap do parë rast pas rasti. Nëse ka një vendim kthimit kompensimit pronave, atëherë do të shikohet kush është i pari. Nëse ka AMTP jashtë më herë parë në kod, do të thotë që vendimi i komisionit ka qenë i parregullt, sepse nuk duhet t'jepej. Kështu që kërkohet shfuqizimi. Tani në këtë moment hyn klinika, sepse nëse gjëra do të funksiononin siç i shpjegoi kolegja, ne nuk do të kishim nevojë për ne. Po atëherë ata në momentin që provojnë këtë procedurë dhe nuk ju rezulton efikase dhe nuk e marrin certifikatën e pronësisë, atëherë të vim pranë nesh, do të shohim mundësitë për të zgjidhur. Problemet janë të shumta, janë bërë probleme nga komisionet e tokës të krijuar her pas here duke hapur harta të reja, shpeshherë për ta thënë edhe me qëllime korruptive, pa duke futur persona të cilët nuk kanë qenë në vitin 1991 dhe nuk kanë pas të drejtë në përfitimin. Kjo ka bërë që të rrudhet toka që ju takonte personave të tjerë. Ka njerë janë bërë gabime. Nga njerë janë bërë gabime edhe duhet kemi parasysh që ata që ndanë tokën në 91 ishin disa komisioner, antar të fshatit, të cilët ndoshta edhe hartat kadastrale nuk i kishin të sakta. Pra duhet nga njerë janë edhe gabime të cilat kanë ardhur pa dashje, po themi. Po sigurisht që nuk mungojnë edhe rastet e, po themi, elementëve të ndryshëm të veprimeve të palishme, nuk dua të them vepër penale sepse këto s'mund ta dim pa u shprehur organi i përkatës, por ka element mjaftueshëm probleme. Thash, nëse do të ishte kështu, nuk do kishim 30 vjet. Sot perceptimi i qytetarëve është se e fiton qoftë procesin gjyqësor, qoftë
të drejtën e pronësisë përmes certifikimit të pronës pranë zyrës përkatëse, ai që ka më shumë para. Për këtë. Ju që perceptim keni, duke u përballur? Ju jeni juristë dhe unë e di që jo, po jo, nuk e flas edhe nga patjetër, edhe qytetar un kam përpara se klinika nuk ka filluar punën 10 vjetor, efektivisht rastet e qytetarëve kanë filluar në shkurt, po un kam rreth 15 vite që jam avokate aktive, po them, që ushtrojnë në gjykatë, kështu që mund ta flas mirëfilli. Mundi hasësh të dyja format. Un e them gjithmonë, ka gjyqtar shumë të mirë, profesionist shumë të mirë, korrekt në punën e tyre, të cilët po e mbajnë të sistem drejtësie në këmbë, sigurisht që i kemi. Ka dhe të tjerë që nuk e meritojnë atë vend. Kjo është një çështje fakti. Unë nuk mund të them që gjithë gjyqtarët janë të mirë, as gjithë gjyqtarët janë të këqij, si gjithë njerëzit nuk janë as të mirë as të këqij. E ka pranuar gjithë shoqëria. E gjithë shoqëria që kjo situatë është kështu. Shteti. Unë mendoj se për sa kohë unë vazhdoj ta ushtroj profesionin e avokatisë në mënyrën më korrekte. Vazhdoj të fitoj gjyqe. Personat të cilët kanë të drejtë, kjo do të thotë është e mundur. Që drejtësia funksionon. 100% nuk është askund. Përqindja që jemi problematike është arsyeja që ne jemi duke bërë reformën në drejtësi, kështu që për këtë nuk ka nevojë. Unë e them gjithmonë, ka një raport 500 faqe që kemi probleme aty. Kjo është çështje e ditur botërisht. Pas reformës në drejtësi, do ketë nevojë për klinika ligjore në përgjithësi, pasi ka dhe klinika ligjore penale gjithmonë. Ky është një shërbim që ofrohet në të gjitha shtetet dhe orientohet shumë në këtë drejtim. Dhe qytetarët përgjithsisht mënyra është ndryshe juridik për të. Absolutisht. Gjithmonë ka shtresa nevojë, gjithmonë ka njerëz të cilët nuk kanë mundësi të paguajnë avokatin apo juristin. Problemi që ndron pastaj se të cilat mjete si ofrohet, mekanizmat janë të ndryshëm në vende të ndryshme. Klinika është një nga format që ekziston sepse ka dhe një favor shumë të mirë. Ne ju japim mundësi edhe studentëve të drejtësisë që janë prej nesh që të bëjnë praktikën. Ky është një aset i madh si për universitetin, si për qytetin e Durrësit, sepse po themi krijohet një laborator i vogël. Veçanërisht për profesionistët e rinj. Për profesionistët. Është nga mangësitë që kanë studentët e drejtësisë që nuk kanë mundësi ku ta ushtrojnë. Klinika ja u jep këtë mundësi. Përveç teorisë që ato marrin auditore, kanë mundësi që pranë klinikës të marrin edhe anën praktike. Ne kemi pas studentë angazhuar dhe kemi studentë angazhuar pranë klinikës, studentë të cilët janë marrë në mënyrë të drejtë për drejtë me çështjen, duke hartuar kërkesa për informacion për organet e administratës publike, duke hartuar kërkesë për di gjithmonë të orientuar nga juristët dhe avokatët e zyrës. Por për studentët është një mundësi shumë e mirë, sepse fakti që ato përballen me praktikën e kanë edhe më të lehtë përballje nesër pas nesër. Ne kemi parë që duan më shumë dhe profesionin. Pastaj ka edhe një dimension human, sepse ti për ballesh me pjesën më nevojtare të shoqërisë dhe kjo të bën që ti ta shohësh edhe kur formsohesh, sepse ata janë ende jurist, të përfshihesh disi edhe emocionalisht, janë të paprekur, ndikon dhe kjo është e vërtetuar dhe nga studimet bëra jashtë, ndikon që këta profesionistë bëhen më njerëzor, që është një nga problematikat që përgjithsisht avokatët e kanë. Po ndërkohë janë edhe më pak tendencë drejt korrupsionit, duke pasur parasysh dëmet që ai sjell në shoqëri. Kështu që jemi të gjithë absolutisht. Jemi në fazat, është në fazat më të mira. Dhe unë kam vërejtë te studentët që kemi pasur vitin e parë, të cilët kur erdhën ishin pak kështu apatik, me ndërkohë që me kalimin e kohës ishin shumë entuziast për çështjet, me një përsipër më shumë se që ngarkonim ne. Kështu që absolutisht është një gjë shumë e mirë dhe për ta. Gjithashtu neve kemi bashkëpunim edhe me OJF, normalisht është një mundësi shumë e mirë. Ju ofroni asistencë ligjore edhe për ta apo po, edhe për OJF në format të ndryshme, edhe për ta ngritur një OJF, sepse nëse ajo ka si çasje për të ardhur në ndihmë stresa nevojë, jemi është mundësi e mirë që ajo ta marrë hartimin e dokumentacionit për hartimin e OJF nga ana jone. Kemi ofruar dhe këtë shërbim, kemi krijuar një organizatë studentore, kemi asistuar duke i dhënë këshillimin ligjor, e cila na tani po vjen dhe po kërkon bashkëpunim për çështje të ndryshme që ne po i ndjekim. Kështu që është gjë shumë e mirë kur krijohen OJF, por që janë në funksion të publikut, po, të bëhet të gjitha mbi baza vullnetare dhe nuk ka ato elementet, jo po OJF-t e kanë vetëm për lek apo nuk kemi fare këtu, sepse ka shumë OJF që ngrihen, pastaj vdesin pa u dëgjuar që bën diçka konkret. Unë mua më pëlqeu kjo sepse studentët më kanë shkruar para 2 ditësh dhe më kërkuan që të bashkëpunonin për një çështje të klinikës, pra absolutisht thash, pra ndihma që ju dha ja kthehet mbrapsht në një formë tjetër. Ne madje kemi ndihmuar edhe në plotësimin e dokumentacionit për ngritjen e shoqatave të ndryshme apo organizatat jo fitimprurse. Para se të kalojmë te çështjet
e përgjithshme publike me të cilat ju po merreni dhe që janë në interes të publikut të gjerë, jo të individit, por sërish mbetem te individi. Thaat që keni pasur ankesa për mbi faturimet, por edhe të ujësjellës kanalizimeve. Çfarë konstatoni në këto ankesa që keni pritur? Rastet e OSHE-s janë më të shumta. Përgjithsisht i referohet një periudhë më të hershme, jo vitet e fundit, pra në atë periudhë ku kaloi nga privatizimi, ku është vendosur për të nxjerrë, për të rritur fitimet. Janë borxhe të mbartura. Janë të mbartura. Absolutisht. Edhe në qoftë se ato raste që janë edhe para 5 vitesh apo 10 vitesh. Është ajo faza tranzitore që kaloi OSHE-ja kur i kaloi nga Çezi edhe më pas. Edhe në qoftë se ata kanë shkruar një marrëveshje për ta paguar dhe kanë paguar detyrimin, për sa kohë detyrimi i vendosur më së herë, pra fatura është e pavlefshme, ata kanë të drejtësisht ta kërkojnë nëpërmjet pavlefshmërisë titullit ekzekutiv që është fatura. Ne jemi duke bërë një kërkim të shumës në rast të kompensimit, bëhet të kompensimet detyrimeve të mbarshme. Kemi disa çështje në proces që fitohen dhe nuk është lirë. Këto vlerat janë të vogla dhe OSHE-ja fatmirësisht është shoqëri aksionare, e cila ka llogari bankare dhe një zyrë përmbarimore ka shumë thjesht për t'ia arkotuar. Megjithatë ne i sugjerojmë kompensimin, që është në të mirë të dyja palëve. Pra detyrimin e mban për efekt të detyrimeve të energjisë elektrike që gjithë e marrim. Zgjidhje ka. Ka zgjidhje. Po, absolutisht. Pastaj sigurisht mund të jetë edhe raste të ndryshme se nuk abuzon vetëm administrata publike, abuzojnë dhe qytetarët. Nëse qytetari është vetë ai i pari që ka abuzuar, atëherë ne nuk kemi mundësi t'i vim në ndihmë. Ka raste qytetarë që edhe pse është i vetëdijshëm që ka abuzuar, ju drejtohet juve si klinikë ligjit për të kërkuar mbështetje? Ka raste të tilla, po ne nuk i kemi shumë të shpeshta. Përgjithsisht, çfarë ndodh? Ju thatë në fillim se do një lloj kurajo, ta dish që i abuzues dhe të kërkosh ndihmë. Ndoshta nuk e kanë edhe këtë informacion, do janë abuzues. Mund të jetë edhe kjo. Dhe neve i orientojmë. Janë padijen e por. Po. Ju thatë në fillim si përzgjidhni për shembull. Përgjithsisht personat që kanë mundësi ekonomike nuk i drejtohen shërbimit pa pagesë, sepse ekziston dhe kjo ideja që ndoshta nuk është cilësor. Në fakt, projekti synon që të ofrojë një shërbim cilësor në radhë të parë, se kjo është një mangësi. Për këtë arsye është vendosur edhe pranë universitetit dhe janë rekrutuar juristë dhe avokat me eksperiencë në këtë punë. Por nuk kanë dijeni. Është edhe kjo që nuk kanë dijeni. Kështu që përgjithsisht ne na vijnë persona të cilët i përkasin atyre stresave që kanë probleme shoqërore dhe ekonomike. Dhe nuk janë të shumta rastet që këta janë abuzues, ose të paktën që janë të ndërgjegjshëm. Se është edhe kjo, është tjetër gjë kur ti abuzon me dijeni dhe është tjetër gjë kur ti abuzon pa ditur. Mund të vitë të kërkoj, po themi, përfitimin e kempit kur ka një ndërkohë një pension tjetër që ligjërisht nuk të takon. Kjo është një çështje pasaj që ja sqarojmë dhe ka pasur raste të tilla që ja kemi sqaruar që ja sqaruar që nuk të takon, kështu që marrësh dy lloj pensione, domethënë momentin që ke përfituar një pension, duhet të zgjedhësh njërin prej tyre, atë që është më i lartë, po nuk mund t'i përfitosh të dyja. Ndërkohë, edhe pensionet e pleqërisë kanë një problematikë shumë të mbret, pasi kemi bërë disa procese gjyqësore në regjistrat e punonjësve figurojnë fleta të bardha pa emra. Po, pa me gabime. Nuk janë bërë disa çështje gjyqësore dhe janë edhe disa janë edhe në proces. Kemi përfunduar në shkallë të parë, disa janë në apel. Disa janë në shkallë të parë na kanë rezultuar pozitive, domethënë kanë arritur që të fitojnë vitet e punës të cilët nuk njihen. Kush e ankimon çështjen? Po përgjithsisht sigurimi shoqërore e bëjnë ankimimin në apel. E kanë duke sigurisuar po. Me përjashtim të atyre që rezultojnë të djegura se kanë një urdhër ka qenë Blendi Klosi atëherë ministri i çështjeve sociale dhe nxori një urdhër që ato që janë të djegura në kooperativat bujqësore nuk do ankimohen nëse fitohen në shkallë të parë, nëse janë vërtetim fakt. Të gjitha të tjera të ankimohen. Është humbje kohe po ankimohen. Është humbje kohe dhe veçanërisht në kurrizë të qytetarit që për më tepër është një pensionist ose kandidat për pensionist. Në rastin ton ata e kemi është ne e mbajmë ne gjithë barrën në kuptimin sepse nuk ka as shpenzime, thjesht bëjmë përfaqësimin. Po në fund ai do ta marrë, po ndërkohë mendoni për ata qytetarë që duhet të paguajnë dhe avokatin për në apel. Kështu që është një kosto goxha. Ndoshta dhe ekspertin se varet nga lloji i çështjes. Kështu që është goxha pesh për qytetarët. Ka pasur dhe raste që qytetarët kanë menduar që duhet i drejtohen gjykatës për çështjen e tyre, por ne kemi arritur ta zgjidhim edhe në rrugë administrative. Gjë të thotë që kosto e tyre ka qenë zero dhe ka pasur edhe përfitime. Dhe kjo është gjëja më e mirë. Kjo është gjëja më e mirë. Ne gjithmonë e synojmë këtë gjykat. Kur zgjidhen gjithmonë në rrugë administrative. Në dyert e gjykatës pastaj ka gjithmonë përfitimet ekonomike, po domethënë përfitimet ekonomike kemi neve kemi arritur gjithmonë të zgjidhim
hedhim në rrugë administrative pa ju drejtuar gjykatës dhe në këtë rast e kemi pasur edhe mbështetjen e organeve të administratës publike për ta zgjidhur këtë çështje në rrugë administrative. Ka pasur raste kur qytetarët kanë ardhur pranë zyrës tonë dhe na kanë thënë që janë orientuar pikërisht në organet e administratës publike. Është gjë e mirë. Sepse qytetari nuk e ka, do me thënë, ndoshta idenë e plotësimit të dokumentacionit. Neve e shoqërojmë qytetarin me anë të studenteve tona, apo edhe vetë, kur kemi mundësi që t'i plotësoj këto dokumenta pranë organeve të administratës publike. Mund t'i nxjerrim një certifikat, i plotësojmë dokumentat për të marrë ndihmën ekonomike apo kemping nga organet e administratës publike. Sepse në ndosë të gjithve të paraqitemi pranë një institucioni, për një punojnësi të administratës dhe pastaj kthehemi një 20 herë. Po, pikërisht. Mbrapsht për një dokument të ri. Shpeshherë ja u shmangim këtë gjë dhe kjo ka qenë një marrëveshje me njësitë administrative, na kanë kërkuar edhe këtë. Pra kemi persona që u takon shërbimi ndihmës ekonomike, përfitimi, po ne nuk kemi mundësi sepse nuk mund të shkojmë ne të ndjekim të zyra punës, të zyra regjistrimit të pasurive të paluajtura. Kemi ankesa dhe për ndihmën sociale, heqjen e ndihmës sociale. Jo, ankesa jo, po kemi pasur raste që i kemi ndjekur për përfitimin e ndihmës. Si ndihmës ekonomike, ashtu edhe shërbimit, shpërblimit të paftësisë për punë. Në të dyja rastet, po jo gjyqësisht. I kemi zgjidhur në forma administrative. Nga OJF-t, na kanë referuar, dhe pjesa më e madhe na është referuar nga njësitë administrative. Nga vetë njësitë administrative. Kemi pasur një bashkëpunim në këto raste me njësitë administrative. Ata shohin studentët që të rinin aty, pra, ka ndodhur në disa raste që studentët... Ndoshta për të ndjekur dhe kush ka problemin... Pikërisht, jo, shkonte e merrte, e ka shoqëruar për zonjën, zotrin, që nga njëri janë edhe analfabetës, se duhet kuptojmë dhe këtë. Kështu që e shoqëroni studentët, certifikatët janë ja nxjerrin nëpërmjet shërbimit të Albanias, pra ju hapim edhe sistemin e Albanias. Pastaj e shoqëronin te zyra e punës, e shoqëronin pranë zyrës së regjistrimit të pasurive të paluajtshme. Pra gjithë kanë rezultuar që janë përfituar. Këtë çështje nuk i kemi çuar në gjykatë, pra nuk kemi pasur ankime të tilla për gjykatë. Ato që na kanë ardhur i kemi zgjidhur, kështu që kjo është gjë e mirë. Tregon dhe bashkëpunim, ndaj ju thashë kemi pasur bashkëpunim. Dhe ne të gjithë shpresojmë që të ketë një derë e cila realizon këtë urën e bashkëpunimit e lidhjes mes administratës publike që shpesh duket e ngurtë për qytetarin dhe nevojave të tij. Ndaj ky si projekt ka këtë synimin e paraligjorëve në komunitet. Pra përveç avokatit, juristit, edhe studentëve, janë dhe paraligjorët ata tashuar në komunitet. Paraligjori për Shqipërinë është një koncept ende i panjohur, po janë persona të cilët ofrojnë shërbime të ndihmës ligjore të aty për atyshme, të leht, po themi, jo të çështje të komplikuara, orientojnë qytetarin për këtë që sapo unë ju thash, dhe nëse është e nevojshme, ai di edhe ta orientoj aty ku duhet. Pra është një çështje për të shkuar në gjykatë, ja referon avokatin, nëse ka nevojë për një ndihmë parsore nga ana juristit, ja referon juristit, kështu që kjo drejt kësaj ne po shkojmë. Aktualisht ne kemi 3 paraligjor që janë tatashuar pranë klinikës tonë, 2 ndodhen në Kamës dhe një është ndodhur në Durrës. Dhe është një mundësi shumë e mirë sepse ata janë në komunitet. Pra njohin komunitetin, din problemet e tyre, kanë besimin e komunitetit, që është një element shumë i rëndësishëm, pra është e vështirë. Qytetarët vinë te ne dhe thonë, "Dakor, tani në fillim nuk do na merrni lek, po më mbrapa." Dhe ne përpiqemi t'ju shpjegojmë nga ne, tek ne nuk do të paguani asnjëherë absolutisht asnjë detyrim. Kundrejt për shërbimin, pastaj do të kemi shërbimin e mirë, ju duket si një grep. Përgjithsisht qytetarët tan kanë mbetur qytetarët që na kanë ardhur pranë nesh kanë mbetur të kënaqur. Pastaj koha do të flasi. Fakti që puna është në rritje, fakti që çështjet na referohen nga persona qytetar përfitues të shërbimeve tona është pozitive për ne, që do thotë kanë mbetur të kënaqur. Në vijim ne do të bëjmë dhe formular vlerësimi, po jemi ende në hapat e para, kështu që kanë mundësi që të shprehin, nëse nuk janë dakord apo është bërë një shërbim i gabuar. Kam një pyetje. Ju funksiononi pranë Universitetit Aleksandër Mojsiu të Durrësit, por më duket sikur veprimtaria juaj është më e gjerë, pra nuk mbetet në qarkun e Durrësit, apo jo? Jo, shkojmë deri, kemi mbuluar edhe po, kemi mbuluar edhe çështje. Në fillim u krijuar me idenë që mbulonte disa çështje deri në jug të Shqipërisë. Kemi dhënë këshillim ligjor në Tepelen, në Vlorë. Tani këto problematika mbulohen nga Klinika e Ligjit në Vlorë, që është prapë sërish i njëjti projekt i Fondacionit Shqiptar. Edhe ajo për çështje administrative. Prapë për çështje administrative. Civile dhe administrative. Po, ndërkohë ne kemi mbulojmë, po themi, Krujën ose probleme të ndryshme. Ndërkohë që për çështje strategjike, që kanë bënë me çështjet e konsumatorit, mjedisit e tjerë, kjo nuk ka kufizim, po themi.
Kjo ndahet, po gjithsesi pas gjinje nuk ngelet. Një zyrë klinike e ligjit është edhe në Tiranë, pra Ministrisë së Drejtësisë. Pra janë tashmë është po themi gati gjithë territori gjithashtu mund të funksionon dhe një pranë fakultetit të drejtësisë universitetit është penale. Jo, ajo nuk është ky projekt. Klinika e ligjit ka ekzistuar gati, jo, e kam ditën ka shërbimi që i ofrohet desa ta shpjegoja. Ka ekzistuar gjithkohës, është një lëndë pranë fakultetit të drejtësisë. Edhe studentët tan me kalimin e kohës kur të ndryshohet kurrikula 5 vjeçare do të marrin kredita. Pra do të jetë një lëndë si gjithë lëndët e tjera dhe do të marrin vlerësim dhe kredita për këtë. Do vlerësohet në gjithë botën. Dhe kjo angazhimi. Kështu praktikisht neve po praktikë ja kemi njohur studentëve. Ne studentët e masterit ju është njohur si praktikë, nuk kanë bërë më praktik tjetër. Në Universiteti i Tiranës funksionon në këtë formë. Nuk e di, ajo e ka pasur me hope e curinë e saj, nuk e di si funksionon momentalisht. Ka pasur periudha që ka qenë shumë aktive në ofrimin e shërbimit. Universitetet projekteve që fitohen. Nuk e di këtë. Her pas here ka pasur goxha veprimtari. Sepse mbështetja financiare nuk funksionon apo jo. Është e vështirë. Është e vështirë që të funksionojë vetëm mbi baza monetare apo dhe personat e tjerë të dëshira impenjimet. Dëshira është se po se deshe këtë gjë, nuk e bën dot. Domethënë sepse ka goxha ngarkesë nga pikpamja emocionale. Ju ndodh juve që jeni të avokate që kur ju vjen një rast ta orientoni drejt zgjidhjes me ju si avokate pasi ndoshta nuk është rast, ndoshta nuk është rast, ndoshta rast për klinikën tuaj ligjore. Ka pasur raste që Dorina në momentin që i ka parë që ato janë individ të cilët nuk kanë mundësi ekonomike, absolutisht që i ka drejtuar drejt klinikës dhe nuk ka asnjë rast i cili na sjell rast nga zyra tek klinika, apo jo nga klinika te zyra nuk ndodh. Jo, nuk do isha ai që drejt për drejt në një emision televiziv edhe po ta mendoja, ishte për rastet kur klinika ka nuk i merë përsi për... Jo, prap, unë nuk e quaj etike që ti referoj të zyra avokatis në cilën unë punoj, nuk është etike. Ma dje neve për të mos i lënë qytetarët pa shërbim, në rastet kur nuk përfshihet në fushën tonë veprimtaris, kemi pranuar dhe t'ju bëjmë kërkesë pa ditë, dhe pastaj ju themi që shikon dishe vetë, sepse unë nuk vi, po mund të ketë ndodhur që edhe gjyqësisht i kemi ndjekur vetë, po them nuk është në fushën tonë njoja një vendimi huaj për zgjidhje martese. E kemi bërë dhe këtë. Divorci. Pra, përgjithsisht jemi të hapur drejt. Kemi qenë shumë elastik. Ka përjashtime. Ka përjashtime, por kanë ardhur qytetarë, të cilët neve kemi konstatuar që nuk kanë mundësi ekonomike, por të cilat janë çështje nuk i kemi ne në kompetencë për të zgjidhur. Absolutisht i kemi dhënë ndihmën ligjore, madje dhe i kemi orientuar se si do të vazhdojnë më tej procesi gjyqësor dhe në bazë procesit gjyqësor mund të vinë edhe të konsultohen sërish tek ne. Pastaj në Durrës ka dhe qendra të tjera që ofrojnë shërbimin. Për shembull, ne kemi bashkëpunim edhe për çështjet e zgjidhjeve të martesës, të cilën ne nuk i kemi projekt. Me këto ne kemi rrugë shumë të mirë bashkëpunimi, na kanë përcjellë raste që janë jashtë fushës së tyre dhe ne i përcjellim raste që janë jashtë fushës tonë. Pra ka një bashkëpunim për këtë gjë, nuk është çështje. Dhe kjo është e rëndësishme. Absolutisht, absolutisht. Nga kolegët nuk unë nuk i njihja më përpara, i kam njohur tani dhe bashkëpunimi ka qenë shumë i mirë. Dhe jam përgjithsisht shumë aktiv për ta përçuar punën e tyre te publiku. Unë kam disa raste qoftë nga gjykata e Durrësit, qoftë nga OJF-t që ofrojnë shërbim ligjor falas në gjykatë, por edhe në ndjekjen e çështjeve për ta promovuar punën e tyre në mënyrë që publiku ta di. Edhe të fitoj besim. Mundësish kanë. Edhe të fitoj besim. Besimi fitohet me shërbimin që merret, pastaj kam përshtypje. Po, patjetër, po edhe për ata që të kenë akses. Pra, sepse nganjëherë thotë më mirë po paguaj një shumë që ndoshta nuk i duket shumë e lartë, po ndërkohë për një gjysh për themi pensioni, vërtetim, njohje viteve të vjetërsisë në punë. Mund ta bëj aq mirë tek klinika, po themi se të paguaj shërbimin avokatit. Ose për të përfituar kempin. Ose kempin që e bëj pa fare. Këto janë ta gjysh fare. Ja, ta japim ne por 3
ato pjesat e para. Kjo është gjë e mirë sepse në këtë drejtim ne nuk e orientojmë sepse është thjesht në kundërshtim me qasjen që ka klinika, që të rrisi aksesin e qytetarëve në drejtësi, të rrisi edukimin ligjor në përgjithësi. Por edhe me etikën tonë profesionale, absolutisht dhe me etikën profesionale. Ju jeni marrë edhe me çështje të interesit të gjerë publik, si që janë çështjet mjedisore, dhe që publiku të gjerë interesojnë, pasi nuk prekin thjesht individ të caktuar, por në prekin të gjithve. Unë kam dëgjuar që ju po merreni edhe me çështjen e vendepozitimit të mbetjeve urbane në Porto Romano të Durrësit, nga korriku i këtij viti është shpallur emergjenca mjedisore, ndërkohë banorët vazhdojnë të protestojnë, të ngrenë zërin, sepse aty nuk e ndryshuar asgjë. Ka kaluar më saktë mesi i tetorit dhe situata mbetet e njëjtë. Në fakt është një nga situatat më problematike të cilat neve kemi hasur pranë klinikës sonë. Dua të theksoj që përveç faktit që qytetarët e asaj zone kanë shumë ankesa në lidhje me vendkrumbullimin e mbetjeve, por edhe studentët tanë kanë filluar dhe na kanë përcjell shumë ankesa në lidhje me ajrin e ndotur që ndodhet në atë zonë, sigurisht që është edhe në interes të gjithë qytetarëve të Durrësit. Është një problematikë e cila ka, siç edhe ju e thatë, nga Këshilli Bashkiak në korrik të këtij viti kanë shpallur gjendjen e emergjencës, neve aktualisht po shohim zgjidhjen ligjore të situatës, kemi dërguar disa ankesa në organ, disa kërkesa për informacion në organet e administratës publike, ku dorina mund të... Një pjesë na ka kthyer përgjigje, një pjesë ende jo, madje kemi drejtuar edhe komisionerit për disa informacione. Është e çuditshme sepse pushteti vendor, atë ne interesohemi si gazetar dhe thuhet tani që shpallëm me emergjencën mjedisore, çështja i kalon Tiranës. Çfarë duhet bëjmë ne qytetarët? Duhet të presim derisa të akordohen fondet, ndërkohë niveli së mundshmërisë është në rritje. Është shumë i lartë. Qytetarët kanë ardhur vetë pranë zyrës sonë, të cilët ankohen jo vetëm për ajrin e ndotur, ankohen për gjendje shëndetësore të familjarëve të tyre, por ajo zonë nuk ka vetëm problemin e mbetjeve urbane, por ka edhe probleme të tjera, të cilët ato na i kanë shpjeguar dhe unë besoj që ajo zonë ka nevojë urgjente për të ndërhyrë. E kanë gjetur, e kanë gjetur si vend depozitimi dhe kanë filluar tani hapin biznese të cilat bëjnë një ndotje gati të njëjtë me, duke qenë se janë kështu të kamufluar, se nuk kuptohet se çfarë po ndodh. Këtë ne kemi marrë vesh vetëm tani nga banorët. Gjithmonë si zonë industriale, si një zonë e pa zhvilluar para 90-s dhe që më pas u orientua drejt parkut energjetik. Por në momentin që ngrihet kampusi universitar tani më nuk mund të bashkëjetojnë absolutisht. Këto dy dhe ky është mendohet që aty do bëjnë mësim rreth 15,000 student, kështu që duke përfshirë pedagogët, stafin administrativ, po është edhe jo vetëm çështje, është gjithçka është në kundërshtim, edhe nga pikpamja vizuale, edhe nga ku ka universitet ka jetë, nuk mund të ketë plera bashkangjitur. Mua më bëri përshtypje diçka që më tha një përfaqësi e banorëve që ka kërkuar të vi sërish në studion ton dhe unë do doja që njëra nga ju të jetë e ftuar në ne këtë çështje e jemi, domethënë e kemi prioritet sepse përveç faktit që jemi aty afër, por realisht është një problem shumë i madh për qytetin e Durrësit ku ne kemi fokusin ton dhe ne do ecim paralelisht në disa drejtime. Pra klinika ndërkohë është duke lobuar edhe me disa anëtarë të Këshillit Bashkiak të Durrësit për të parë mundësi të ndryshme. Flasim për koordinatorin e klinikës që është dekani i fakultetit, profesor Anton Kume, kështu që ne jemi duke ecur në disa drejtime. Ndërkohë që ne si specialistë të ligjit po shohim mundësitë e rrugëve ligjore. Ka një praktik që është bërë nga Klinika e Ligjit në Tiranë, që është padia për çështjen e sheqit. Do ndjekim atë rrugë, do ndjekim rrugë të tjera, por absolutisht do ta ndjekim këtë çështje. Aktualisht jemi edhe në pritje të kthimit të përgjigjeve nga organet të cilat neve kemi drejtuar kërkesa për informacion. Inspektorati mjedisit që nga është katastrofike. Në pra, të kam vendosur edhe një gjë. Të depozitohen, të digje në natyrë, janë të parethuara, jashtë çdo kontrolli dhe ka... Ne kemi shumë vetë në... Shkresa e fundit që... Ka dhe një kategori tjetër, individësh atje që jetojnë
nga ato plera dhe kundërshtojnë me forcë ndryshimin e situatës. I kemi takuar, kjo është pastaj një çështje, ajo është një numër shumë i vogël dhe interesi i tyre është për bripasojave të pasojave. Ata vetë janë të parët që dëmtohen më shumë. Ajo që nisat ju thoja, por që u ndërpre përgjatë rrjedhës bisedës, ishte se kjo përfaqësie e banorëve të zonës së Porto Romanos ka kontakt tuar me shumë institucione, përfshirë dhe atë të avokatit të popullit. Unë nuk e di se sa e vërtet është ajo që ata referojnë, por këtë mund ta vërtetoj unë pasi disa ditësh ato janë paraqitur në zyrën tonë dhe kanë paraqitur të gjithë dokumentacionin. Avokati i popullit i kthen një përgjigje në kufit e absurdës, pasi kemi të bëjmë me qenie humane, të lishëm apo të palishëm, ata tashmë janë faktik, jetojnë atje, banojnë atje, dhe u ështëon se ju jeni të paligjshëm, keni shkuar me kokën tuaj atje dhe nuk jeni të drejtë të përgjigjes. Nuk jeni të drejtën të kërkoni. Marrjen e masave. Ka apo nuk ka banor atje? Zhvendosen apo nuk zhvendosen ato banor atje? Ajo zonë duhet rehabilituar. Pra, mund të jetë shumë të vogël numri dhe ndoshta vërtet është mirë, sepse edhe pas rehabilitimit ndoshta zona prapë do të ketë probleme mjedisore. Flas në krahasuar, sepse problemet mjedisore aty janë shumë të vështira, kush e di se sa vite do të duan, për këtë duhet një specialist për të folur. Por ndërkohë që ajo situatë duhet zgjidhur, kjo duhet zgjidhur dhe këtë mund ta kërkojë çdo banor i Durrësit, jeton në Porto Romano apo jeton në lagjen 13 në Flash. Kjo nuk ka asnjë përveç faktit që është një problem për qytetarët që ndodhen atë zonë, për studentët të cilët studiojnë pranë Universitetit Aleksandër Mesiu Durrës, është një problem për gjithë qytetarët e Durrësit. Ajo është një ndotje e cila nuk prek vetëm atë zonë. E drejtë, kjo përgjigje në rast se ekziston gjithmonë. Çështja është mos të spekulojmë pa pasur një dokument për sa kohë se kam parë, kam qenë të diskutoj ta tashojmë dhe ta interpretojmë. Një institucion si ai avokati të popullit që mbron të drejtat e qytetarëve. Nga njëherë qytetarët ndoshta kapen pas një fjale, diku mund të jetë thënë verbale. Jo, ose diku mund të jetë thënë që jeni ndërtime të palishme dhe ata pastaj kapen vetëm pastaj. Ndoshta pa lexuar shkresën mos të spekulohet me këtë. Mos të jetë kjo, sigurisht. Ndërkohë ju jeni marrë edhe me çështjen e heceve. Po kemi ndjekur intensivisht disa çështje të heceve. Këtu kemi qenë goxha aktiv. Kemi qenë pjesë e procesit gjyqësor si ndërhyrës dytësor duke përfaqësuar si përfaqësues të komunitetit, jo, të pushtetit të Federatës Shqiptare të Rafting dhe të një OJF-je që është Qendra Eko Albania, e cila është një shoqëri civile. Të shoqërisë civile, jo të banorëve kemi qenë aty. Ndërhyrës dytësor, një proces i cili padia u rrëzua nga gjykata administrative shkallës parë Tiranë, ndërkohë ka një proces tjetër sa seancat janë në vijim, aty kemi paraqitur sërish kërkesë për ndërhyrës dytësor. Kemi bërë disa kërkesa për gjysmën kombëtare të mjedisit për konstatimin e pavlefshmërisë të disa vlerësimeve të ndikimit të mjedis për disa hece në lumin Osum, në lumin e Vjosës, në zonën e Tepelenës. I kemi ardhur në ndihmë dhe këtu tregon edhe një herë bashkëpunimi me institucionet vendore, bashkisë Tepelen nëpërmjet këshillimit ligjor, ne i përfaqësojmë ata pranë gjykatës apelit administrativ në proces gjyqësor. Juridik bashkia e Tepelenës. Po pavarësisht faktit që ne jemi specializuar në këtë fushë. Çështjet mjedisore në Shqipëri janë shumë të pakta. Këto vitet e fundit kanë filluar të marrin një vëmendje. Jo, është ka të kuptuar nëse i funksionojnë strukturat apo jo. Ato funksionojnë dhe kanë përfaqësuar në shkallë të parë. Mirë po, duke qenë se gjykata administrative apelit është në Tiranë dhe duke qenë se klinika e ofroi, po themi vullnetarisht shërbimin e saj, dhe duke qenë dhe sepse ne po merremi me këtë punë qërësisht, normalisht konsiderohemi më të specializuar se juristët, të cilët duhet merren me 1001 punë të përditshme. Kështu që kjo ka qenë e ofruar nga ana jonë, bashkia ka qenë shumë bashkëpunuese dhe bashkëpunimi me veçanërisht me bashkinë Tepelen, e cila dua ta përgëzoj për qendrimin që po mban për rezistencën ndaj heceve, është ndër institucionet vendore që reziston fuqishëm. Madje në kërkesën e fundit që e kemi hartuar, po themi, në bashkëpunim me klinikën, ka kërkuar paradoksale. Po, realisht ajo ka kërkuar që ju lutem mos na sillni më hece sepse duam të zhvillojmë turizmin në këtë zonë. Dhe është një perlë e absolutisht, po ndërkohë që ka një, po themi, absurditet, sepse këtej ndërtohet, investohet në turizëm, është bërë qendra e Nivicës, po bëhet rruga që po lidh gjithë zonën, dhe ndërkohë ndërtojnë hece që për strategji zhvillimi të qëndrueshëm, që është në të mirë, është gjithë projekti OKB-s 2030 shkon drejt kësaj. Ndërkohë ne ndërtojmë pastaj japim edhe leje për ndërtimin e heceve. Nganjëherë janë dhe shumë të vjetra, pra janë të para disa viteve që në një moment rigjenerohen gjallë, po realisht bashkia e Tepelen është model, do ta quaj, në këtë drejtim, sepse refuzon
në këtë drejtim. Unë nuk njoh personalisht askënd atje, pra nuk ka lidhje fare se nganjëherë shqiptarët e quajnë këtë si. Por unë e shoh shumë pozitive këtë, sepse nëse do kishim bërë të gjithë këtë gjë, ne nuk do të ishim sot ku jemi me problemin e heceve në Valbon, në vende të tjera. No, shumë sërish janë dhënë leje, u bë zhurmë madhe për dy hece, po ka dhe hece të tjera që janë dhënë lejet. Janë dhënë. No, shumë, po. Ne kemi bërë jemi një proces gjyqësor dhe kemi bërë dhe kërkesë pranë Agjencisë Kombëtare të Mjedisit, e cila është duke bërë hetimet administrative për konstatimin e pavlefshmërisë për dy hece të tjera. Sepse jepen kaq shumë leje. Janë aq shumë. Dhe shpesh publiku. Po përpiqemi të gjejmë një zgjidhje të unifikuar, sepse nuk edhe me procese gjyqësore një pas një edhe kjo është e vështirë, domethënë, është rast kapica. Edhe proceset gjyqësore duan kohën e tyre. Duan kohën e tyre. Patyshim. Ju ndodh që edhe autoritetet ju afshehin edhe juve informacionin. Fshehje jo, po përpjekje për të shmangur vazhdimisht. Vazhdimisht. Veçanërisht për çështje të cilat janë edhe një çik më problematike, siç është ne po ndjekim dhe çështjen e inceneratorit të Fierit dhe unë e konstatoj rezistencën e institucioneve, se nëse për raste të tjera mua përgjigja më vjen brenda fatit, përcaktuar nga ligj, këtu bëj kjo loja, po nuk e kemi ne, po e ka institucioni tjetër. Ka një rregull në protokollin e administratës publike, pas kaq vitesh këtë e di mirë, mjaft mirë. Për çdo akt që ti e nxjesh në institucion, pavarësisht se mund të transferosh dosjen më tej, ti mban kopjen tënde dhe ke detyrimin të marrësh ligjit për drejtën për të informuar. Ju pëlqen shumë kjo që mos të jenë autoriteti që të kthejnë atë përgjigjen. Megjithatë, komisioneri funksionon goxha mirë, komisioneri për drejtë informimit, kështu që ne jemi aty. Po pse kam frikë nga nuk do ta quaj nuk e di, quaj informacionet. Nuk besoj se është frikë. Po tani kur ka fshehje, mungesa e transparencës tregon që diçka ka. Shkelje në rastin e inceneratorit të Fierit ka shumë. Dhe zakonisht ka në këto trepët. Po këto janë edhe privat publik. Informacioni ka qenë i disponueshëm. Nuk mund të them që nuk kemi marrë për çështjet e hecave, duke qenë se unë kam bërë shumë kërkesa për hecet. Për këtë është më rezistent. Aty rezistenca e publikut ka qenë shumë e madhe. Pra në asnjë moment banorët nuk kanë shprehur as minimumin e dakordësisë. Kështu që gjithë procedura aty ka probleme. Ne jemi duke bërë gati pa dinë për çështjen e inceneratorit të Fierit. Ju ndërkohë merreni edhe me zgjidhjet e parregullta të kontratës së punës. Dhe edhe ky është një problem shumë i madh. Veçanërisht kur ndryshohen këto forcat politike në pushtet, më pas kur ndryshohen drejtuesit, ndonjëherë arrim edhe ti mbështesim këto lloj ndryshimesh për të pasur një siguri për më mbrapa, por administrata publike normalisht, siç e thash dhe në fillim, është kujtesa një kombi. Dhe ne të gjithë investojmë në të, përmes taksave tona, dhe i bie që të trajnojmë të rinj. Vazhdimisht, dhe ndërkohë ato i kemi dëm. Çfarë ofroni ju në rastet e zgjidhjes kontratës punës? Të gjithë dhe bëhet fjalë vetëm për zgjidhjet e kontratës së punës në raporte me administratën publike apo edhe të një individi që ka një marrëdhënie me një punëdhënës privat. Një kontratë pune për shkakun që është e pajustifikuar nga një organ i administratës publike është një çështje që mund ndiqet nga zyra jon ligjore, por neve nuk mund të ndjekim çështjet të cilat janë me privat. Ja, mund të orientojmë, mund të hartojmë edhe kërkesë pa dinë. Po te përfaqësimi në gjykatë pastaj do të jetë pak e vështirë sepse nuk është në fokusin tonë. Këshillimin ja japim. Ka dhe funksion, ka dhe diçka. Ne mund t'i themi qytetarit dhe këtë të takon apo nuk të takon shpërblimi. Pra ka një zgjidhje pa rregull apo nuk ka? Dhe mendoj se edhe kjo është e rëndësishme. Ishte ai rasti që ti the ai qytetari a e kupton se ka të drejtë apo nuk ka të drejtë. Momentin që paraqitet neve dhe mund t'ia bëjmë dije që ka apo jo të drejtë për t'ju drejtuar gjykatës. Jo ndot ndonjëherë të gaboni. Po kush të gjithë gabojnë. Jo, në sensin që i thoni një qytetar që nuk ka të drejtë, ndërkohë që më pas mund të reflektonë, sepse çdo rast është i veçantë dhe jo po mund të ndodhë. Gabime absolutisht ndodhin. Tani me kalimin e viteve bëhen gjithmonë më të pakta, sepse eksperjenca bën të vetën, por gabimet ndodhin. Për më tepër që problemet në Shqipëri janë nga njëherë aq të koklavitura, sepse elementët që kanë ndikuar në ngatresën ligjore janë të ndryshëm, nuk janë boshllëqet ligjore, shpesh ke probleme boshllëqeve ligjore, ke mënyrën nga njëherë të gabuar të funksionimit, ke mungesën e akteve nën ligjore shpeshherë të zbatuar. Kështu që kjo ndodh. Kjo ndodh.
por neve përpiqemi gjithmonë. Teknika sikur s'ka ndodhur, po në eksperiencën time ka ndodhur. Te klinika për aq kohë sa jam unë nuk ka ndodhur, madje gjithmonë përpiqemi për qytetarët që mos hasin asnjë problematik nga klinika. Ne edhe konsultohemi. Pra, ajo funksionon si një zyrë mirëfillt avokatie, ku konsultohemi me njëri tjetrin dhe sigurisht që konsultimi vlen sepse ashtu si çdo gjë që mund të kemi të paqartë. Mjekët konsultohen për të përcaktuar diagnozën e pacientit. Në këtë rast për përcaktimin e diagnozën ligjore të problemit. Unë ju falenderoj që ishit sonte faleminderit në studio dhe shpresoj që të gjithë ata që na ndoqën por dhe ata që mund ta ndjekin emisionin në kanalin ton në YouTube mund të marrin informacionin e duhur në lidhje me problematikat që ju trajtoni, çështjet që ju trajtoni, por edhe ato që ju sapo e thatë orientimin. Ata themi se ku mund të na gjejmë. Patjetër. Ne jemi në lagjen 1 në Curila, godina e universitetit, në zyrën 103 në katin e dytë. Është shumë e thjeshtë, si të hyn brenda në universitet na gjejmë. Gjejmë. Është orari është 9:00 me 2 në çdo ditë puna. Ju keni një faqe zyrtare? Është faqja në Facebook e klinikave të ligjit të fondacionit Shoqëria e hapur për Shqipërinë. Dhe po, edhe aty nëse një ankesë apo kërkesë për cilat kontaktohet, po themi, dhe është në fushën juridiksionin ton, ata po cilën tek ne. Absolutisht. Kështu që dhe atje mund të kontaktojnë. Ju falenderoj. Faleminderit. Bashkëshemi në emisionin e radhës. Faleminderit që na ndoqët.